Nesër Albin Kurti më rrinë në Tiranë për të takuar Edi Ramën, tashmë jo zemërthyer me kryeministrin e Shqipërisë, por i penduar dhe kokulur. Patriotizmi dhe nacionalizmi i tij brenda një viti janë venitur dhe janë transformuar në internacionalizëm socialist. Patrioti i madh që refuzoi Ballkanin e hapur, u hap me Serbinë e mbyllur. Albin Kurti po vjen në Tiranë më qesharak dhe më amator se çdo lider i shqiptarëve të Kosovës në këto 30 vjet. Ai u kujtohet se çfarë thoshte Albin Kurti një vit më parë: "Nuk ulem në një tryezë me Vučić. Nuk ka Ballkan të hapur pa njohur Serbia pavarësinë e Kosovës. Nuk ka Ballkan pa njohur krimet e luftës. Nuk duhet ulur Rama me Vučić pa na kthyer reshtrat e të zhdukurve. Nuk ka Ballkan të hapur pa ndërprer Serbia fushatën kundërnjohjes së Kosovës." Nesër Albin Kurti mbërrin në Tiranë pasi ka përqafuar Serbinë e Madhe. Albin Kurti nuk u hap me Ballkanin, por u hap me Serbinë. Marveshja e Ohrit njohu vetëvendosjen e serbëve në Kosovë. Albin Kurti hapi oreksin serbisë dhe njohu 10 komuna autonome brenda Kosovës. Albin Kurti ul me Vučić pa Edi Ramën dhe bëri një pakt 100% të kundërt me ato çfarë refuzonte Ballkanin e hapur. Albini u hap me Serbin këmkryq me Vučić. Albini u hap me Serbin pa njohur Kosovën as de facto dhe as de jure. Albini u hap me Serbin pa kërkuar falje Beogradi për krimet e luftës. Albini u hap me Serbin pa u kthyer reshtrat të vdekurve. Albini u hap me Serbin pa u antarësuar Kosova në OKB. A mundet nesër Albin Kurti t'i thot 10 milion shqiptarve pse refuzoi 3 lider shqiptarë në Tiranë, Shkup dhe Podgoricë për Ballkanin e hapur? Pse Albini u mbyll me Ballkanin e hapur dhe u hap me Serbin e mbyllur? Është koha ta ndajmë nëse ka tradhtuar Albini apo Edvini. Në të kundërt, Albini nesër duhet kërkoj falje për arsyet pse refuzoi Ballkanin e hapur dhe për të njëjtat shkaqe bëri pazar me Vučić. Sot SBA dhe BE-ja i kërkuan Albin Kurti të fillojë zbatimin e marrëveshjes që era dakord me Vučić për autonominë serbe në Kosovë, duke e nxjerr lakurish para popullit të Kosovës. Albin Kurti, bëu burr dhe trego arsyet pse e drove. Hapi portat me Shqipërinë së paku, aq sa ja hape Serbisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.